kam në lidhje të drejtë për drejtë nga Errol Benia. Ajgena Korbin, ajgena të përshëndes. Dy ditët e para, kemi parë kryeministrin Edi Rama të marrë vaksinën Aja Daçomon, shefen e infektivit, kemi parë doktor Plum Piperon, paktën këta e kanë bërë live vaksinën anti-Covid, më pas ditën e djeshme zhvilluar me epidemiolog të Tiranës dhe Durrësit në Mosgabohem. E para, kush do të marri vaksinën sot, si është planifikimi, dhe a ke shifra se sa vaksinime janë bërë deri më tani? Po, Juli, që prej orës 9 që unë ndodhem këtu, kanë bërritur për të vaksinuar rreth 25 persona. Nga biseda që kanë pasur me to, kanë qënë personel shëndetësor, infermier nga Spitali Shefqet Ndroqi, por dhe epidemiolog të qarku të Tiranës. Ata kanë qënë njoftuar nga drejtuesit e tyre për mes një mesajji, ku përsaktoj ora që duhet paraqiteshin pranë stadiumit e Errol Benia për t'ju nështruar procesit të vaksinimit. Ndërko, brënda stadiumit, procesi vaksinimit po vion, më herët është deklaruar se ka 60 poste ku mund të kryet vaksinimi, por nga numri që ne kemi parë, të gjitha postet nuk janë vënë në funksion, pasi Instituti i Shëndetit Publik e zgjedhur t'i organizoj me grupe bluzat e bardha që do t'i nënshtrohen në këti procesi. Sot është dita e tretë, Ministria e Shëndetësisë ende nuk ka bërë të ditur sa persona janë planifikuar për të vaksinuar sot, ndërkohë që dy ditët e shkuara janë vaksinuar rreth 130 personel shëndetësor, mjek, infermier dhe epidemiolog nga Spitali Infektiv, nga Spitali Shefqet Ndroqi dhe ata që hetojnë rastet në teren nga qarku i Tiranës. Kjo është situata në këto momente. Ndërkohë, Ajgena, a ka informacione se kur mund të vi pjesa e dytë e vaksinave dhe sa i takon vaksinimit të raundit të dytë? Pra ata që kanë marrë vaksinën e parë dhe duhet marrin të dytën brenda një muaji. Rezervimet bëhen nga njëta vaksinë që ka ardhur, apo do të pritet partia e dytë, le të themi, e vaksinave për të marrë vaksinën e dytë këta njerëz? Në fakt, aktualisht, në këtë fazë të parë të procesit të vaksinimit në Shqipëri, kanë mbritur 975 doza vaksin, dhe si pas specialistëve të Institutit të Shëndetit Publik, ata që kanë kryer dozën e parë të vaksinës, do të marrin dozën e dytë të saj pas 21 ditësh. Specialistët thonë që nga ky kontingjent vaksinash është ruajtur doza e dytë për këta persona, të cilët tashmë e kanë marrë injeksionin e parë, ndërkohë që janë pajisur me një vërtetim që kanë kryer vaksinën dhe ku është përcaktuar data që duhet të rivinë për të vaksinuar sërish. Ndërkohë, si pas deklaratave të kryeministrit Edi Rama bërë dy ditë më parë, është deklaruar se pritet që të mbërin javën e tretë të muajt janar, rreth 2.000 dozat të tjerë vaksin, nga ky vënd që në ka sjellë dozat e pare, të cilat, të cilin kryeministri nuk preferoj të bëj publik, dhe ndërkohë që pritet të mbërin dhe dozat e para nga kompania Pfizer, proces që vjen pas në shkrimit të kontratës me këtë kompani prodhuese. Rreth 10.750 doza janë përcaktuar të vinë deri në fund të muajit janar nga kjo kompani prodhuese në Shqipëri, të paktën sipas deklaratave të shefit të qeverisë dhe specialistëve të Institutit të Shëndetit Publik. Ajgena, të falenderoj. Faleminderit.